Profesori në Universitetin Amerikan John Hopkins dhe njohësi i zhvillimeve politike në Ballkanin Perëndimor, Daniel Server, ka folur lidhur me procesin e dialogut për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë si dhe situatën e sigurisë në rajon. Në një intervistë për gazetën Sinjali, Server ka thënë se është bërë pak progres në drejtim të normalizimit raporteve, teksa shprehur se pengesa kryesore për këtë është rezistenca e Serbisë. Por profesor Server nuk e ka lënë krejtësisht pafajshme as Kosovën, për të cilën thot se ka dështuar të bëjë gjithçka që mundet për të siguruar një mjedis të rehatshëm për serbët lokal. Kritika ka pasur edhe për bashkësinë ndërkombëtare, Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët sipas tij kanë ecur keq vitet e fundit. Sa i përket tensioneve etnike në rajonin e Ballkanit Perëndimor, Server nuk është shprehur i shqetësuar për një luftë të madhe apo të gjatë, por siç pohon ai, destabiliteti lokal dhe spastrimi etnik është një kërcënim serioz në Kosovë, Bosnjë dhe Maltëzi. E krejt në funda i ka thënë se për të pasur paqe dhe stabilitet në rajon, Kosova duhet u asiguroj komoditetin dhe besnikërinë qytetarëve serb në territorin e saj, ashtu siç duhet të bëjë Serbia me shqiptarët në territorin e vetë, po ashtu të respektohet sovraniteti dhe integriteti territorial indërsjellë.